lajmi që dha Hasan Prishtina nuk i ishte as zgjas Hasan Prishtinës, se dhe njëri i madh Gabon, nuk ka lidhje fare, kur lajmëroi kryengrisit që ka hyrë Idris Seferi në Shkup, me 10.000 luftëtarë, nuk janë pak 10.000 pushk. 10.000, shumë jo. Mos dilte nga Shkupi, Shkupi se merte kërkush. UÇK-ja nuk i ka pas në to. Idris Seferi ka luftu 34 vjet në Mal me armë. 34 vjet. Nuk e ka lënë armën. Nuk është egzagjerume. Jo, nuk është egzagjerume, se është me fotografi të një Gjermani, Idris Seferi. Po 34 vjet? 34 vjet. Qështë në rinjën e vetë ka qenë me armë në Mal. Jo me 10.000 veta. Kuptohemi. Kështu që ai i lajmëron kryengritësit që 14 pikat që ne kemi kërku, qeveria Gjon Turke i pranoi. Ktheuni në shtëpi. Sa janë kthyer në shtëpi, filloi lufta e parë ballkanike. Nuk e dinte? Ba. Nuk e nuhaste? Konspiracion thua? Jo, gaboj. Nuk i them konspiracion, nuk i them tradhtar. Jo, nuk e përdor këtë. Po kaq thuja se nuk ka asnjë gjë të keqe. Që një lëvizje ka buar një njeriu të madh, sjell një poshtjellim. Se po të ishin ato ata 10.000 lojtarë. Nuk na bënte njëri asnjë gjë. S'ka se ishte forcë madhe. Do ishte Shkupi dhe gjitha. E, ishte forcë madhe. Ata ikën, u kthyen. Ishte dhe Isa Buletini atje dhe Baram Curi, po me nga 200 me nga 300 veta. Ky ishte me 10.000.